Oto Gjon, lëvizim jaftë e mirë. Gjon, vazhdoj më tutje, Oto Gjon, topi dhe vijuar. Prishtina nisi sulmin e para, por nuk shkoj gjatë u këndërpërgjegja dhe Gjilani. Pas 18 minutave loj, Blerim Krasniqi arriti të shënoj gol, por ai u anulua nga gjyqtari shkaku i lojës me dorë. Dhe realizon! 2 minuta më vonë, mysafirët fituan penalti, e atë ktheu në gol, kapiteni Gerard Progni. Godinjen tjetër, Prishtina mori në pjesën e dytë, kur shënoj Arber Prekazi. Bardhe Kalterit shënuan për mes qëndrim zybës, por goli nuk u pranua për shkak të lojës me dorë të Sadam. 10 minuta më vonë, Oto Gjon shënoi gol të rregullt. Ndërsa në kontestë ndërt Krasniqi me një gol të bukur siguroi Prishtinës një pikë. Por trajneri Nismet Munishi e befasoi diçka. Sigur të kishë luftu Prishtina të gjitha ndeshjet kështu. Alo, i shkon kandidat për titull na befasun sot me luftën edhe me dëshirën për fitore, sigurisht pas kanë pas ndaj premio, po ju bofshin mirë, domethënë nuk kanë gjë. Në anën tjetër me rezultatin nuk ishte i kënaqur pala tjetër. Pa dobro, aku që ja bit real anë në aku... Nëse unë do t'jem real, ashtu si e kam paron, ne është dashur të fitojmë. Por fitues pati në dy ndeshje tjera të Superligës, Fernikeli pësoj 0-3 nga Dugazhini, kurse Olpiana e mundi Drenicën 3-1.